Në kuadër të programit të showcase të teatrave të Kosovës, sot në Teatrin Adriana të Ferizajt është luajtur shfaqja UN Inspektorin nga trupa teatrale Ferizajt, në regjinë Erson Zymberi. Jeton Eziri, organizatori këtij programi, tha se kjo është një mundësi e mirë për promovimin e skenës teatrore të Kosovës. Krimin e bashkëpunimeve të mundshme, por edhe një mundësi e jona e komunitetit teatror këtu me u njoft, me punën e njëri tjetrit, me i qarkullu ide dhe me i konfrontu ato ide me mysafirët e festivalit. Janë rreth 30 mysafirë që kanë ardhur nga vendet ndryshme të Evropës, janë kritik teatri, programues të festivaleve, gazetarë dhe njerëz që e duan teatrin dhe që kanë pasur dëshirë të kenë më shumë informacione dhe ta shohin si çfarë lloj teatri krijohet në Kosovë. E mysafirja nga Gjermania, Suzana Finger, tha se të gjithë mysafiret janë të impresionuar me shfaqjet e këtij festivali, të cilat, siç tha ajo, janë të një niveli me ato të Gjermanisë. Sepse keni tani dramat dhe autoret shumë të mira, të cilat janë interesant edhe për botën e jashtme. Dhe shof edhe dëgjoj bisedat midis pjesëmarrësve nga tërë Europa, të cilat janë këtu dhe të gjithë janë shumë impresionuar nga festivali. Ndërsa drejtori i Teatrit Adriana të Ferizajt Fatmir Hyseni tha se për zgjedhja e shfaqjes UN Inspektori për këtë festival ka një rëndësi të veçantë për këtë teatr. Në këtë vit jemi përgjedhë edhe na me shfaqjen UN Inspektori dhe është një rëndësi e veçantë për teatrin ton, pasi që në këtë konkurrencë, në këtë reprezentim të punës, është edhe Teatri Kombëtar Qendra Multimedia, Teatri Gjilanit dhe Teatri Adriana në Ferizaj. Është një rëndësi e veçantë për mu, për arsye se është vështirë që me një festival tillë ta quajmë të prezentohemi me punën që e kemi bërë me UN Inspektorin. Kjo ngjarje e rëndësishme për teatrot e Kosovës po organizohet për herën e dytë në Kosovë.